Ju jeni një enj shumë të shkret dhe pëngor njurje. Ju gjeni një shkure të mbushu me manafera. Ju hani disa, por filoni të ndjeni të sëmur. Një vëndas ju thot, hej, mendova se kjo ishte e pabanuar. Ata ju tregojnë se ngrënja e shalqinve dhe rushit do të hej qafe helmin. Por mollët dhe karota do t'i përkrejsojnë gjërat. Para jush keni domate, lakra dhe portokall. Cilin do të hani ju? Domate si shalqit dhe rushi, ato gjithashtu rriten në hardhi, ndryshe nga pjesa tjetër. Ju keni humbur në shkretë të tjerë me vetëm një shishe ujë. Por nuk e dini se ku është burimi më i afërt i ujit. Çfarë do të bëni? Të mbuloni me çantën e shpinës për të shmangur djersitjen? Të esni sa më shpejt që të mundeni për të gjetur ujë? Apo të gjeni hije dhe të pushoni? Opsioni më i mirë është opsioni i fundit. Kur të erësohet, mund të esni më tej dhe të gjeni ndihmë. Ndërsa po vizitoni qytetin në të cilin kishit shkuar për pushime, pa pritur shpërthej një vulkan aty afër. Nuk del lavë, vetëm tymi zi i dëndur. Ju shihni tre rrugë të mundshme drejt sigurisë. Cilën do të zgjidhni? Një farë të gjatë që është disa metra larg, një bodrum, apo një makin para jush. Shkoni në bodrum dhe mbyllni derën. Tymi i lavës përhapet shpejt dhe mund të arrini në pikën më të lartë të farit për një kohë shumë të shkurtër. Është ora e 3 pasdites. Dhe ndërsa esni në mes të një shkretëtire, ju hasni një kullë të gjatë me një shkencëtar të çmendur që jeton atje. Ai ju thotë se nëse doni të dilni gjallë nga aty, duhet të llogarisni lartësinë e kullës së tij. Çfarë do të përdorni ju? Degët e pemëve të rëna, hijen tuaj apo orën tuaj? Hijen tuaj. Me qënë se e dini sa i gjatë jeni, mund të logaritni se sa herë hija juaj përshtatet në hijen e kullës. Jeni një park ujor dhe je zënë në robë nga një njeri i keq. Ai ju çon në pikën më të lartë të parkut dhe ju tregon tre rëshqitëse. Një portokalli, një jeshile dhe një të verdhë. Njëri të çon në një pishinë të mbushur me acidë. Njëri në një parajsë tropikale. Dhe tjetri në një vulkan të mbushur me lavë. Ai ju tregon se në një botë paralele, rëshqitja Leila ju çon drejt lirisë. Cilën do të zgjidhni? Rëshqitjen e verdhë. E verdha është e kundërta e Leilas. Ju jeni në një udhëtim në një pyll. Një elefant i madh i zemruar ju ka spikatur dhe po vrapon drejt jush. Çfarë do bëni ju? Do drejtoni drejt një gremine që të çon në një lum? Do ngjiteni një pemë të gjatë afër jush? Apo do varponi drejt disa kafshëve të tjera, duke shpresuar se elefanti do t'ju harojë. Drejtohuni drejt greminës. Elefantët shmangin zonat me lartësi të lartë për të ndaluar veten drejt lëndimit. Gjatë një udhëtimi me tent, ju e kuptoni se nuk keni ujë, por keni shumëtia. Ekzistojnë tre mënyra për të marrë ujë. Cila është më pak e rrezikshme? Të merrni ca nga një kaktus,
Të pini ujë nga një lisheni ndënjur, apo të merrni pak ujë nga një lumë që rjedh. Uji i kaktusit nuk është më i sigurti dhe një liçeni ndënjur është i mbushur me baktere dhe parazit. Opsioni më pak i rrezikshëm është lumi që rrjedh. Ju keni ngecur në pyll për ditë të tëra dhe nuk keni ide se cila rrugë ju çon në civilizim. Cilën anë do të ndiqni? Një aeroplan që kalon sipër jush, një lumë që rrjedh, apo një grup kafshësh? Shansi juaj më i mirë është lumi. Që nga fillimi i kohës, njerëzit kanë ndërtuar fshatra përgjatë brigjeve të lumejve. Një shkencëtar misterioz ju fton në shtëpinë e tij për darkë. A ju zbret në bodrum dhe vendos tre pjata me gjëra të çuditshme në tryez. Njëri ka kërpudha të bardha të egra me gusht të bardh. E dyta është mbushur me fasulet e erta. E treta ka disa tru peshku. Cila është më e sigurt për të ngrënë? Pjata me truin e peshkut është pjata e vetme që nuk është elmuese. Por darka nuk ka mbaruar akoma, sepse ju jeni futur në një dhomë me tre rezervuar të mëdhej të mbushur me ujë të kripur. Duhet të qëndroni në njërin prej tyre për 5 minuta. Shkencëtari premton t'ju liroj nëse dilni të gjallë nga aty. I pari përmban 6 peshkaqen të bardh, i dyti ka 70 piranja, dhe i fundit është i mbushur me kandil deti të rrezikshëm. Në cilin mund të mbijetoni? Në rezervuarin e dytë. Piranjat janë peshë të urave të ëmbla. Ata nuk mund të mbijetojnë në ura të kripur.